vendosim në vend dollapin e ri në kuzhinë, edhe të shikojmë se çfarë do vëm brenda, mos e pyesni, nami bëhet, ndaja edhe nga të gjitha që kam aty duhet i futim brenda. Këtu te ky këndi i kuzhinës kisha disa nga lodrat e djalit, siç mund të shikoni, në një kuti të vogël, po ç'të nxinte më dhe kutia. Lodra kemi lodra blejmë, mos e pyesni. Ndaj edhe un këtu fillova tani t'i vë të gjitha me radhë. Për këtu brenda thash të vija si këta që kam vënë nga lart, klëf, domethënë që të fut gjëra brenda, se këta ishin shumë të mëdhenj dhe vendosa t'i vë nga lart. Pastaja, këta i porosita ditën e dytë, që t'i nxinte brenda, edhe si të shikoni thash të vendos lodrat, pastaj lodrat i vura nga lart, se s'dija dhe unë fikse si t'i bëja. Lodrat janë sa nuk i nxën këto dollapët, po çfarë të bëjmë tani? Pastaj për këto gjërat e vogla tani futa në disa gjëra këto fasoletat si i thonë nuk e di, që t'i kem aty të gatshme sa herë që dua që i marr iki nga shtëpia. Në vende të tjera pastaj ja vendosa këtu disa nga pijamet e këto që i mbaj për djalin sa kthehet nga shkolla, që të mos vete lart e kati lart, edhe i mbaj aty. Pastaj libra, ujin që përdor për kafen, të gjitha këto, edhe u mblodh të paktën kuzhina, u bë të paktën në një çik më e mbledhur edhe një çik më e saktë, se bëhej nami o njerëz, jo se taj nuk do bëhet me lodrat e djalit, më kuptoni, të gjithë juve që keni fëmijë, nga do që të shkelësh lodra kanë mban shtëpia, po çfarë të bëjmë kur të rritem pastaj dikim nga shtëpia do na mungojnë, që kështu le të gëzohemi tani që i kemi akoma.